Në stadiumin olimpik në Olqin u zhvillua ndeshja e ligës së dytë. KFO Trant Olimpik luajti kundër KF Deqiq. Ndeshje e vlefshme për pikë. Në minutën e 8 u shënua një gol nga futbollisti i Deqiqit Ilir Camaj. Pjesa e parë mbaroi me këtë rezultat. Në pjesën e dytë, djelmoshët e Olqinit arritën të barazojnë rezultatin në minutën e 77. Gol ky realizuar nga Valentin Rudović. Brohu ritmat dhe përkrahja nga tifozët e shumë që ishin të pranishëm nuk munguan. Ndeshja përfundoi me rezultat të barabartë 1-1. Lirish mundemi të themi se ishte një hap i mbar për futbollistët tanë, duke pas parasysh që Deqiqi ndodhet në pozitën e parë në tabelë. Arjan Senika u shpreh për TVT-ën se ishte kënaqësi të luash në fushën e tyre pas një kohe të gjatë, edhe kjo një pikë e fituar në këtë përballje vlen shumë për ta. Një barazim që vlen, edhe se është një pikë vlen shumë. Një para duhet të falenderojmë një gjithë të tifos që ka qenë gjithë pranishëm se rikthehemi domethënë të luajmë në Olqin pas 20 ndeshje që kemi luajtur jashtë dhe kjo ishte domethënë gjë më mirë që kemi mund të bëjmë, domethënë që të kthehemi që të luajmë në Olqin. Dhe ja vleti domethënë se luajmë me shpirt, me ndaj kryesorëve që janë Deqiqi që është lider domethënë në kategorinë e dytë dhe ja vleti sepse dolëm barazim dhe morëm një pikë. Trajneri i klubit të Otrantit, Safet Kalezić, thotë se ndihet i kënaqur me rezultatin e arritur, duke pas parasysh që klubi i Deqiqit ndodhet në pozitë e parë, dhe po ashtu shtoi se është shumë i rëndësishëm fakti që kemi luajtur në Olqin, për shkak që tifozët ishin të flakët me tifot e tyre. Ja se osjećam izvanredno, iskreno da vam kažem. Ekipa Tuzli, to je Dečić, jedna dobra ekipa, na prvo su mjesto, ulaze u prvu ligu sigurno. Znači, igrati protiv njih 1-1 i uzeti bod za nas je stvarno veliki rezultat i zadovoljni smo. Ali prije svega, najbitnija stvar je što smo igrali u Ulcinju. Jer vjerovatno ekipa Otranta ne bi bila tu gdje da igrala i prije, da je igrala prvi dio prvenstva da je igrala u Ulcinju, drugčije bi bilo. Zašto to kažem? Zbog vidjeli ste sami publiku. Publika je dala krila našim igračima i publika u Ulcinju zaslužuje da ima jednu dobru ekipu. Nadam se, a evo i vidite sami, uz pomoć opštine Ulcinj izgrađene su nove slačionice, stvoreni su uslovi da možemo da od sad igramo u Ulcinju. Možda smo sa pripremom krenuli malo kasnije, pa nije ona igra koju mi želimo da bude, ali bit će u doglednom vremenu. Edhe pse e vështirë, ai shprehet se tani për tani synimi i tyre kryesor është të qëndrojnë në ligë, ndërsa për sa i përket të ardhmës, ai ka besim tek të rinjët dhe mendon që është e mundur të arrijë që të luhet edhe në ligën e parë, pasi që shumica lojtarëve janë nga Ulqini. Pa sad ovaj dio nam je cilj opstanka u drugoj ligi jer smo ušli sa 7 bodova manje od predzadnje, znači zadnje mjesto. Tako da nam je cilj prvenstveno da ostanemo u drugoj lizi. Međutim, ciljevi u budućnosti su ovo što ste rekli, ulazak u prvu ligu. Da li će to biti dogodine ili uglavnom radi se na tome, radi se na stvaranju jednog temeljnog kluba koji će i u narednim godinama pokazati svoju pravu vrijednost. A možda ste i primijetili, imamo igrači iz Ulcinja, 99% su počeli utakmicu, skoro svi su bili Ulcinjani, kasnije su ušle neke izmjene koje su došle kao pojačanja. Međutim, zadovoljan sam sa našim igračima i nadam se da ćemo imati naše igrače, ne zbog nečega, nego i klubu je mnogo lakše kad ima svoje igrače nego da dovodi igrače sa strane. Tako je, jer će sigurno igrati sa više srce. I to sigurno će igrati, mada ovi momci stvarno daju sve od sebe, ali ipak kad si tu si, daj Bože da nam budu, eto opet ne bi volio da me neko pogrešno razumije, ali lakše je klubu da su igrači iz Ulcinja, imamo lakše podnosimo finansijski. Në pyetjen tonë se a besojnë që pas investimeve të bëra nga komuna në klubin e tyre, do arrijnë që të tërheqin vëmendjen e të rinjve që të aktivizohen më tepër në sport, konkretisht me futboll, ai u shpreh. Sigurno opština je vidjela, danas primijetili ste predsjednika opštine i sekretara, bili su na utakmicu, navijali su za nas, navijali su svim srcem, posle su toga ušli u slačionice koje su napravljene, bili su zadovoljni radovima koji su izvedeni, znači bili su zadovoljni oni gdje su pare otišle one koje su oni uložili, što ekipa bude bolje igrala, ovo je odgovor na drugo pitanje, što ekipa bude bolje igrala, publika će sve više dolaziti i djeca će voljeti sve više i više da igraju fudbal. Kad se fudbal digne na neki nivo veći,
odmah se djeca angažuju više, znači utiče mnogo rezultat, utiče mnogo uslovi, tako da se nadam u naredne godine da Ulci neće imati problema ni sa fudbalerima, ni sa fudbalom, ni sa uslovima. Ndërsa kryetari i komunës, Loron Rekić, shpreu kënaqësinë e tij me rezultatin e sotëm dhe tha që komuna do bëjë çdo gjë që ka mundësi për ta ndihmuar dhe për krahur klubin, ashtu siç u realizua edhe rregullimi i zhveshtoreve në stadiumin olimpik. Po, unë një vedin shumë bukur sot, me qenë se kam pa një ndeshje e cila ka qenë i pare në ligën e dytë edhe i fundit në ligën e dytë, kështu që mirë po dallimin mes të parit edhe të fundit ka qenë shumë i vogël, do më thonë lojtarët e Otrant kanë lënë çdo gjë që me mujt me bë një rezultat të cilin e kanë bë 1-1. Kështu që besoj dhe shpresoj që për çdo javë kur të luajnë këta kanë fitu motivacion edhe do të jenë edhe më të mirë dhe më të mirë. Kështu që edhe kushtet ju kemë bë, sepse këto ndërtesa, këtë ndërtesë të stacionicës që më thonë, komuna Ulqinit i ka ndërtu, kështu që do të bëjmë çmosim që Otrant Olimpiku të jetë një ekip futbollistike e njoftën në Malzi.